Socialistët e Shkodrës rikthehen në shtëpinë e tyre duke braktisur mbledhjet në salla hotelesh apo ambiente private. Në drejtimin e deputet Venamik Kopliku dhe Mimoza Hafizi, drejtorët dhe antarët e kësaj force politike janë drejtuar selis pranë shkollës Martin Samaj, ku kanë vijuar diskutimet rreth zgjedhjes së strukturave të reja drejtuese dhe riorganizimit që duhet përmbyllet brenda nëntorit. Po e korrekt si proces, i gjatë them me siguri që është shumë më korrekt se në radhë të tjera, në procese të tjera që ka pas Partia Socialiste, normalisht edhe parti të tjera her pas here, pasi gjithë qëllimi është të krijohet asamblea e Partisë Socialiste Shkodër, ato do zgjedhin kryetarin e ri të bashkisë, delegatët e kongresit dhe të bëhemi gati për kongresin e partisë. Kemi synuar që të mos jemi rob të datave, po të jemi rob të procesit dhe të cilësisë së procesit. Do mblidhet asamblea e ri dhe ajo do propozoj kush mendon asamblea me qenë drejtuesi i Partisë Socialiste në bashkinë e re të Shkodrës. Do propozohen disa emra, asi gjanë skalët të vëtë propozohen, do jetë një list me emra 5, 10, 15, unë nuk e di. Por e sakt është që ne nuk e kemi nxitur këtë proces tani, pasi s'nikon absolutisht as pak në këtë që po bëjmë, riorganizimin e organizatës partisë. Por drejtorët ata që kanë qenë në fokus të debateve gjatë mbledhjeve të fundit, deputeti Kopliku ndan këtë qëndrim. Të gjithë duken të zgjuar nga gjumi, kur janë fjet mundohen me zërt i majnë sytë hapë, por të zgjuar nga gjumi apo fjet, do të tregoj procesi, puna. Pra nuk është një gjafështi, për sy si njeri ka marrë për sipër që unë e përfaqësoj Partinë Socialiste në drejtimin e këtij institucioni, këtij institucioni apo këtij institucioni tjetër. Që do thotë, ky njeri, për sa kohë që marrë etiketën e PS-s, është vendosur nga PS-ja për tregu se si ne qeverisim, mirë apo keq një institucion saktuar, dhe mirë apo keq çka të bëj edhe më atë personalisht, ky njeri është angazhuar edhe në parti socialiste në procesin e organizimit. Atje shikon populli i Shkodrës si po qeverisë PS-ja. Te se cili nga drejtorat. Impulse me domos, impulse që janë thjesht ndrim njerëzish. Është ndrim edhe ritmi i pune. Burime brenda Samajtës bëjnë me dije se procesin e zgjedhjes së kreut të ri të partisë për degën e Shkodrës do ta ketë në patronazh vetë kryeministri Rama për shkak të zhvillimeve që ka patur kjo degë. Objektivi lënë për socialistët është rritja e numrit të antarësisë në 20.000 antarë dhe nisja takimeve në terren për të përgatitur për zgjedhjet e 2017-s.